Ne flasim kaq shumë për Bashkimin Evropian, por çfarë është ai me të vërtetë? Bashkimi Evropian është mundësia për të zgjedhur. Është mundësia për të lëvizur i lirë. Është mundësia për të trajtuar i barabartë dhe për të ndjerë i tillë. Është mundësia që fëmijët tanë të shkollohen në universitetet më të mira të Evropës. Bashkimi Evropian është mundësia për një të nesër më të mirë se e sotmja. Të qenurit bashkë përballë sfidave të kohës në të cilat jetojmë, është më inkurajuese për të tashmen dhe më premtuese për të ardhmen. Të gjithë ne kemi nevojë për një vizion të qartë, i cili organizon punën tonë dhe përbashkon ëndrat, dëshirat e nevojat tona. Shqipëria është pjesë e pandashme e historisë së këtij kontinenti. Shqipëria ka energjinë e duhur për ta çuar përpara misionin dhe frymën evropiane. Ka ardhur koha jo thjesht të bëjmë disa gjëra. Ka ardhur koha të bëjmë gjërat siç duhet. Për veten, për fëmijët, për vendin tonë. Në nivel lokal, mendoj se ne, Shkodra, jemi historikisht kontakti i parë me kontinentin e vjetër. Ndërsa tani, jemi gjeografikisht me mundësi reale për projekte të përbashkëta integruese. Kemi bashkëpunuar dhe do të vazhdojmë ta bëjmë këtë, në të mirë të qytetit, të vendit, të ardhmes tonë.